shumë miq. Sot është diel dhe është një ditë shumë e rëndësishme për mua sepse kam vendosur të rregulloj jetën. A do ta bëjmë të gjithë këtë në një ditë? Jo, por do të përpiqemi. Prisni të heqë syze që do të dukem më serioze. Më falni zërin për sapo jam zgjuar. Nisë mos më falni fare sepse unë kështu jam, kështu duhet më pranoni se je i ri në kanalin tim dhe ke erdhur këtu kot. Dhe nuk e kupton humorin tim, të lutem qetësohu, sepse kohë të fundit kam marrë disa komente interesante, ka njerëz që nuk e shikojnë fare videon, por thjesht lënë një koment e ikën. Kështu që arrit gëzuar në të mira. Sot të pastrojmë shtëpinë. Dhe duhet patjetër sepse është bërë një gjendje skandaloze, kemi qenë shumë të zënë dhe do të vazhdojmë të jemi të zënë, por kjo nuk është justifikim. Do të rregullojmë jetën në 2 orë, po. Lodhja është shumë e madhe. Nuk bëhet kjo punë për mua. Më duhet një pastruese. Në fakt, para ca kohësh kishim një grua që na vinte në Kaliforni. Po puna është se para se të vinte kjo gruaja, unë pastroja. Që kur të vinte kjo gruaja, të mos dukej shumë pis. Progresi. Basta nuk i duket shumë pastër ju, por mua më duket shumë. Roki dhe pasqyrat. Këto do të bëj një video tjetër, një sneak peek, mendoj të bëj një video tjetër ku të pastroj gjithë jetën time. Pra, sot do fillojmë me hapësirën fizike, pastaj do të fillojmë me furçat e make-upit, me organizimin, të hedhim gjërat që nuk na duhet ose t'i dhurojmë në Goodwill ose ku të unë kush mund t'i doj. Dhe pastaj do të bëjmë edhe gjëra të tjera, kështu që nëse nuk keni bërë subscribe, bëni urgjent, sepse jam në një çfarë mund t'i themi, jam në një sezon krijimi, kështu që çfarë mund t'i aty? Çfarë mund t'i aty? Sa herë vjen ti, gjithë çimet tënde vërdall. Vetëm çimet tënde pastroj. Kjo dhoma këtu është një projekt me vete, mund ta bëj sot, mund të mos e bëj sot, për momentin e mbyllim sepse nuk e shikoj dot. Kur ju pastron dhe të duhet një pastrim shumë i madh, si mendoni, si e bëni, për shumë si organizoni zonat, sepse unë orën 3 gjysmë duhet të shkoj tek prindrit dhe kam edhe 3 orë kohë. Mirë po, nuk mund të mbaroj të gjithën, kam qënë orën 9 gjysmë, që më 9, dhe pas e jem shumë e avasht, nuk e di, po fillon dhe mdojmë dhe kurizi, sepse ju e dini problem të mija të kurizit. Kështu që nuk mund të diskutoj dhe sësa shumë kam për të bërë në qofse do të bëja të gjithë. Nuk u bën të gjitha në një kohë, po pastaj mbaron e diela, pastaj nuk kam kohë, pastaj do të pres deri fundjavën tjetër, po fundjavën tjetër jam me zën. E kuptoni si bëhen gjërat? Nuk arrita dot të mbaroja gjithë punët, sepse më duhet të ikja. Dhe kur u ktheva në shtëpi ishte ora 9 ose diçka e tillë dhe ishte pamundur të filloj të bëj punët. Kështu që mendova të vazhdoj edhe sot vlogun. Normalisht dhe sot nuk mund të bëj të gjithë punën, por pak nga pak çdo ditë sepse kështu është. Kështu është kur keni një shtëpi
që është pak më e madhe se që duhet. Gjithsesi, sot është e hënë dhe mua të hënat më pëlqejnë në përgjithësi sepse ndiem sikur filloi javën nga e para, sikur kam një oportunitet, sikur kam një mundësi që të bëhem më produktive, më njëri mirë, më njëri zgjuar, më njëri lumtur, të gjitha. Kam një njëri mbrapa që bëhet shumë shpejt. Gjithmonë më stresojnë njerëzit kur më ngjiten mbrapa, po ik nga ana tjetër pse më ngjitesh mua mbrapa. Bëra palestrën, nuk xhirova shumë, unë asnjëherë nuk xhiroj në palestër edhe pse dua, se kam vënë re që nuk është se e keni shumë qejf, përse ti mërzit. Plus që kur jam, domethënë, në atë procesin e të menduarit e të bërit ushtrime, shumë rrallë mendoj për gjëra të tjera. E kam vënë re kur editoj, që gjithmonë postoj kur bëj bashkë bisedim me ju, themën time dhe pastaj bëj sikur po bëj si bashkë bisedim me dikë tjetër. Dhe e them sepse mbase janë këto disa nga pyetjet që ju vjen në mendje dhe përpiqem ti parapri, përpiqem që ti përgjigjem pyetjes pa më ardhur akoma, nuk e di në sa i qartë jam për këtë pjesë, po pak a shumë po play devil's advocate, si mund ta quajmë. Po bëj avokatin e djallit. Pra, palestra o bë, dhjetë e gjysëm, unë, në qofë se më keni ndjekur që në fillimet e mia, që kur jetuaj në Kaliforni, unë pas palestre, gjithmonë, rinë makinë një gjysëmore, nuk e di qëfar bërë, në Instagram, shikoj e-maile, të gjuaj muzikë, të ishë mendoj për jetën, edhe është ko e rëgjuar kotë. Mund të themi që është një self-care, por jo, është ko e rëgjuar kotë. Kështu që e bëra dhe sot këtë, edhe pse mbaroj palestrën më 10, unë nisa më 10 e gjysë. Pak e çuditshme, po kjo jam unë, të dashur miq. Mbase e thash edhe më përpara, po jam në një periudhë inspirimi dhe shpresoj që këto vlogje që do të postoj kohët që vijnë, domethënë në Antonelën e së ardhmes, t'ju pëlqejnë, edhe pse ka shumë njerëz që vlogjet i pëlqejnë me të folur. Ka shumë njerëz që vlogjet i pëlqejnë pa të folur. Ka njerëz që i pëlqejnë të dyja. Domethënë, nuk mund t'i kënaqësh të gjithë. Dhe unë kam vendosur që thjesht të postoj ato që unë po bëj realisht, asnjë gënjeshtër, as edhe një gjë për të bërë thjesht se po bëj video. Kjo është pak a shumë ditari im, siç e dini ju tashmë, por do përpiqem të mos jem kaq e përmbajtur, apo çfarë do thotë personi do bëj unsubscribe se fola shumë për 2 minuta. Ndërkohë që ju jeni këtu, jeni se unë po flas, nuk keni se unë nuk flas. Edhe unë në vlogjet e tjerëve, sinqerisht më pëlqen më shumë kur ndajnë mendimet e tyre, sesa kur nuk flasin fare, për shembull ku nuk thon asgjë. Dhe unë kam disa vlogje që them shumë gjëra, mund të shihni vlogun e Korçës, i cili ka disa komente të tipi nuk na tregove asgjë edhe nuk fole fare, do të thënë ishte shumë i ngadalt. Ndërkohë që disa njerëz fatkeqësisht nuk e kuptojnë artin, sepse unë e mendoj atë video si art, sepse e mendoj se e kam qartë. Toni, çfarë të doni, unë mendoj se e kam qartë, dhe deri tani është vlogu më i suksesshëm, nuk është vlog, është video tamam, po është vlogu më i suksesshëm në kanalin tim, dhe ishte goxha vlog i brëndshëm, vulnerabël, dhe është e vështirë që të bëhesh vulnerabël në internet, sepse të vinë komentet të tipit, ku e ke gjetur këtë, se çfarë thonë sapdallë. Përsëri. Doj se të gjithë na duhet një refresh, na duhet një rikthim në vetvete, një rikthim në zakonet tona të mira. Domethënë, shtatori, edhe pse nuk fillojmë shkollën, është një mënyrë e mirë për të rifilluar të gjitha gjërat që ne duhet të bëjmë si të rritur, ose gjërat që na bëjnë të ndihemi mirë, ose të fillojmë zakonet të reja, për çdo gjë do të ndryshojë. Mos prisni vitin e ri, përdorni fillimin e sezonit si një mënyrë të re për të rifilluar, dhe kjo është një gjë e mirë jo vetëm sepse ndihmoni veten me gjithë këto zakone që ju po përmirësoni, por gjithashtu nuk ndiheni sikur keni dështuar. Për shembull, nëse unë kam filluar dhe po praktikoj një zakon të ri,
që nuk e kam, domethënë, pjesë të vetes time akoma. Dhe le të themi që pas 2 muajsh un hoqa dorë, nuk e vazhdoj dot më. Atëherë në vend që të thoni për gjithë vitin, ok, tani nuk bëhet më. Filloni, rifilloni dhe vazhdojnë, kështu fillojnë zakonet. Si për shembull, nëse ju doni të humbisni peshë dhe hani një ëmbëlsirë, pastaj thoni, "Oh, okay, tani." Edhe hiqni dorë komplet, thjesht se keni ngrënë një ëmbëlsirë. Jo. Çdo fillim jave ose çdo fillim muaji ose tani s'ka nevojë për fillim, është thjesht një trick, një trick për ta ndihmuar veten tuaj. Sot deri në orën 2 ne duhet të hamë mëngjes, por nuk më hahet, por në një moment duhet të hamë, thjesht nuk më hahet të mëngjes. Duhet të rregullojmë garderobën, patjetër, duhet të lajmë dhe të thajmë rrobat dhe pas kësaj çmimi im do jetë që të shkoj në dyqan librash dhe të blej librin e 5 që nuk më duhet, që e kam radhën në shtëpi, si kam mbaruar akoma. Por duhet të shkojmë patjetër sepse sot ka dalë libri i ri i Sally Rooney dhe unë e kam shumë qejf Sally Rooney. Kështu që do të bëjmë ca errands të vogla, do t'i marr me vete dhe shpresojmë që çdo gjë të bëhet para orës 2. Dhe tani mjaft u hallakata, po le të vazhdojmë punën. E di që kur këndoj nganjëherë bëhem e bezdishme. Më tha një student, "Pse gjithmonë këndon?" Është thjesht bëhem si shakatore, më kuptoni, nuk e di. Nuk e bën jetën e përditshme këtë. Më përpara kam punuar me yje operash, kështu që normalisht që më ka zënë mua kjo, edhe pse unë skëndoj dot. Nëse ika. You sitting here cuz I honestly a ghost is a person. Yeah. You used to be a person. Shikoni, kam 2 orë gjysmë këtu, të gjitha rrobat që nuk më duhet janë aty. Nuk i kam ndruar akoma rrobat e dimrit ose të dhjeshtër sepse është vërtet shumë vap akoma, por thjesht i kam organizuar. Gjithashtu kemi dhe këtu, këto duhet i rregulloj pak, por nuk di si të palo sepse janë shumë chunky. Domethënë, nuk rrin mirë, dhe thjesht bien, por që rëndësi ka që janë shumë më të organizuar se më përpara. Gjithashtu këtu do të vë dhe këpucët, nuk kam shumë këpucë, këto janë të Charlton, thjesht duhet i rregulloj. Këto duhet t'ia tregoj mamit ose Alesia nëse i pëlqen ose i bën diçka nga ato që kam. Dhe nëse jo, do t'i çoj për donacion, për donation. Dhe këto disa rroba duhen e kurosur, por fatkesisht tani nuk mund të rritet e kuros sepse sinqerisht do të më duhen 2 ditë. Këtu kam rroba të dimrit, lart kam rroba të dimrit. Kështu që ky proces do të ndodh përsëri dhe gjëja e fundit që do të duhet, rrobat dhe polahen, domethënë duhet ta bëj përsëri sepse kam rroba që polahen, por duhet të pastroj, por këtë do ta bëj më vonë sepse duhet të pres të bëj rrobat në mënyrë që ta pastroj një herë mirë. Unë u vesha, kam veshur këtë fundin dhe këtë bluzën që më thon gjithmonë njerëzit, "Are you into race cars?" Jo, nuk jam. Thjesht më pëlqen bluza. Dhe do të ham ushqim sepse po vdes për ushqim, por Charlton më tha që duhet të bësh të pasat të tash ushqim. Jo se më ndaloj ta ushqim, por nga njëherë është mirë që të thot njëherë diçka, bëju të duhet një print nga njëherë, më kuptoni, printi në kokën tënde, po, por edhe një shtys do të jetë mirë, mendoj. Do të bëj ushqim sepse po vdes, siç i thash, dhe pastaj do të shkojmë të bëjmë ato errands që ju thash, do të vëmë në vende të ndryshme, kështu që mos ikni akoma. Njerëz, jemi rikthyer prapë. Do të injoroni zhurmën e air fryer, po do të tregoj një recetë që e mësova në YouTube, e kam parë në TikTok, ku sa kam parë. Dhe nuk e di do t'ju pëlqej, por do t'ja tregoj gjithsesi. Do të merr një tas. Kaq. Kam qëruar 3 karota këtu dhe këto karota thjesht do t'i bëni kështu në mënyrë që të jenë të holla. Dhe pastaj do t'i bëjmë një dressing, një jo salc, nuk mund ta quajmë salc sepse nuk është e thjesht, shikojeni se po ju ngatroj.
Unë e di që sa pata të supën e vlogut të kaluar, jeni skandalizuar, e di, po tani do dyroni. Me duar është më mirë dhe pse unë urej këtë ndjesin. Kush në foli? Okej. Okay. Është gati. Arova të vija sesame seeds. Voila!